mund të ndalemi pak në politik dhe konkretisht me atë çfarë po ndodh mes shqiptarësh në Shqipëri dhe në Kosovë, konkretisht mes dy kryeministrave të dy vendeve. Si keni parë fërkimet e tyre pas shpërthimit të krizës në veriun e Kosovës veçanërisht, dhe situata më e freskët ishte një takim i refuzuar nga ana e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama në kuadër të turit ballkanik që ky fundit ka nisur për procesin e Berlinit të tetorit. Atëherë për të përgjigjur pyetjes tënde, unë do të bazohem në dy parametra. Parametri parë është parametri i kulturës shqiptare, i kulturës shëndosh shqiptare, jo i kanunit. Kam nderim për kanunin, po s'është çështje e kanunit kjo. Po flas për kulturën shqiptare. E dyta për parimet e diplomacisë, edhe të kortezisë diplomatike. Unë për veten time e konsideroj të tepër që dy kryeministrat shqiptarë kanë kaq vështirësi për të takuar. Ata duhet të takohen, kujtun, edhe sikur për ditë takohen, edhe sikur dy herë në javë takohen. S'ka si problem, nuk ka si problem kjo gjë. Sigurisht thën kjo, unë nuk kuptova dot sepse u anullua takimi par i dy qeverive që ishte planifikuar në Kosovë, më duket, dhe po, e anulloi kryeministri Rama sepse kërkoi një takim të posaçëm për Kurtin, me Kurtin vetëm për çështjen e Kosovës. Dakor, dhe të lihej më një anë drejta qeverive. Dakor, kjo ishte ajo që edhe Kurti refuzoi. Unë për veten time, është mendimi im, aq sa kuptoj unë, edhe siç i quaj unë vlerat, nuk ka mundësi se nuk është mirë që një mbledhje të planifikuar ti të gjesh një pretekst tjetër që mos e bësh. Për çfarë? Ju besoni se ishte pretekst? Sepse supozoj mund të bëjë dhe mbledhja e qeverive, mund të bëjë edhe takimi dy kryeministrave më vete. Për Kosovën. Pra e konsideroj që nuk ishte një zgjidhje e mire. Nuk ishte asnjë problem. Çfarë? Për të rreshtuar me si të thuash, me penalitetet europiane apo të partnerëve tan apo me një lloj kërcënimi që shikoj se po s'bëre këtë, ku diun se çfarë. Ti mund të thuash, shikoj, unë bashkojmë me pozicionin e partnerëve tanë ndërkombëtar, me Europën, me bashkimin Europian. Po vinte edhe në kontekstin e draftit të kryeministrit Rama për asociacionin. Një draft dhe një lëvizje më tepër që Kosova e refuzoi autoritetet e Kosovës. Po dakor, shiko, pse të takohemi? Shiko se kemi problemin takimit në... Ora, nuk takohemi për të thënë njëri tjetër, u sa i mirë ti, u sa i mirë unë. O, unë të kam vlla ty, ti më ke vlla mua. Unë të ka për qafe, ti më mbyll syt nga mbrapa. Ti më fut kraun, unë të puth. Ora, nuk janë këto takimet. Takimet janë për diskutuar diferencët. Edhe kjo mua më vjen në atë mentalitetin që e kemi në qikë ne si shqiptarë, që kur ka një diferencë, një diferencë apo një pakënajsi, ne këthejmë kokën, ne se shofim tjetërin, ne këtë ju ne braktisim. Ore, unë shkoj drejt atë njeri, unë becilin kam diferenca, kam kontradikta, po e di që mund t'i zgjidh. Përse bëhet i takim? Të sheshojnë gjërët, më kjo është koncepti. Ta shi, mbasi mbaron kjo gjë. Mbasi mbaron kjo gjë. Zoti Rama ndërmend atë turin e vetë, që është duke e bërë tani. Unë nuk e di sepse e bën, nuk e di çka kuptimi ka. Por, thotë që do vijë dhe në Kosovë. Tashi fillon zoti Kurti, tashi bën si vjera me nusën. Ti s'merë dhe për qokë mundasën, asë unë zvit ty në fejesë dhe djalit. Tani, a i po vjen? A i po vjen? Ky është momenti që Rama i kujtoj edhe kanunin. Jo, si në kanuni këtu? Hasmi do e hapësh. Kush është Hasmi? Der. Kush është Hasmi? Ai e konsideroi veten e vet Hasmi. Ja, po do fillojmë te përkufizimi i Hasmit. Po. Kush fshati këtu? Kush fshati këtu? Ku është si të themi bajraku këtu? Tashi mos kalojmë tashi çështjet e modernitetit. Ja, janë të gjitha egzagerime në mënyrën se si. Po nuk shkojnë, nuk. Dhe nuk kemi mësuar që t'i shohim edhe publikisht. Po nuk ka lidhje kush Hasmi këtu. Kush Hasmi këtu? Fërkime në këtë nivel. Së Hasmi këtu? Hasmi dhe ai që është i zoti i shtëpisë, është një marrëdhënie ndër individuale. Këtu jemi dy kryeministë. Ai ishte tepruar nga ana e zotit Kurti që nuk e priti gjithsesi. Të njëjtin qendrim vazhdoi mbajun. Ai po të vjen. Ti ke diferenca, ti ke pak kënaqësi ndaj ti. Po ti duhet të ka përzesh veten tënde më. Pse? Po nuk je aty në emër të vetes tënde. Je në emër të popullit të Kosovës.
jenë emër të popullit shqiptar, jenë emër të shqiptarizmës, më. Që se ti sarin të ka përcesh vetën tënde, mos e merat detyrë. Sepse unë kam kulturën e Hegelit. Që thot Hegeli? Hegeli thot që njeri, u thot politikani, shtetari është dhe njeri individual dhe njeri abstrakt. Dhe kur ai merr një funksion, e lë njeri unë individual, pasionet, dëshirat, sësë si ka. Por bëhet njeri abstrakt, i cili funksionon në bazë dhe ides. Dhe mbyt të gjitha pulsionet instiktive apo pasionet që i vin, që mund t'jetë fyrë, dakord, mund t'jetë fyrë. Mund t'jetë konsideruar i shpërfilur, kur si vajtën këta të Shqipërisë për të bërë takimin midis dy qeverive. Por, që dhe me thënë kjo? Dhe unë mendoj se ai mund t'fitonte. Duke thënë, shiko, ti nuk erdhe? Po, unë jam i hapër, mërë. Tani, Zoti Rama shkon atje dhe takon presidentin dhe kryetarin e parlamentit. Po, takon ata. Tani, vazhdon kjo dërgimi mesazheve që shiko, unë ti njëroj ty, unë po vi këtu, po takoj këta. Në që sa i spret, mos shko. Se kanë unë i thotë dhe që mikut mos shko, ti duke i rënë derës me shkenë. Ti do shkosh tek miku kur ke i nevoj, apo jo? Pa. Jo që ti ke i mërzi nga mua, po unë s'm ke ftuar në dasmë, po unë do vi në dasmën tënde i paftuar. Ja. A mendon që kishte një forcë madhore tek këto lëvizje të kryeministrit Rama? Publikisht është lexuar edhe si një, le të themi, i përdorur si një mekanizëm nga partnerët ndërkombëtar, Shqipëria, në këtë rast kryeministri Rama, për ta bërë kryeministrin Kurti të dëgjoj, për të zgjidhur situatën në veriun e Kosovës, ashtu siç Bashkimi Evropian apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sugjeruar. Unë nuk mund të flas për këtë, sepse unë gjykoj mbi ato gjëra që ndodhin realisht, unë nuk kam informacione anësore të cilat të jenë konfidenciale. Po unë di të them këtë që nuk besoj që drejtuesit e Bashkimit Evropian edhe departamenti i shtetit nuk besoj që ata nuk e dinë se qeverisja në Kosovë është në tutelën shqiptare, e qeverisë shqiptare. Që Kosova është në tutelën e Shqipërisë. Që Zoti Kurti që i qëndron kryetarit të Parlamentit Evropian apo të Komisionit Evropian apo të departamentit nuk do të qëndrojë. Mbasi i kundërqendron atyre do të nënshtrohet dhe do të ketë një përulje ndaj ndikimeve të Zotit Rama. Unë nuk e besoj, po mundet, unë se di këtë, po unë nuk e besoj. Po edhe në qofë se dikush i ka thënë që shiko bëj këtë, unë po të isha si Zoti Rama dhe thoshe shiko, dakord, unë e bëj, po problemi është që nuk do me eci mua kjo. Se çfarë sensi? Mund ta kursente këtë sens protagonizmi që ka ndërmarrë këtë. Mendoj un, sepse është pak edhe ajo që thati ju në fillim, që unë kërkoj mirë kuptimin me kryeministrin apo me qeverinë e Malit Zi apo të Maqedonisë Veriut apo të kujtun Bosnjës, ndërkohë kur unë nuk kam fuqinë të takoj homologun tim që është kryeministri i një shteti ku që konsiderohet e paimagjinueshme që të mund mos takohesh me të. Kështu që përgjigjja që unë do t'ia pyetës tuaj është që mua më duket që dy kryeministrat duhet të kalojnë në veten tyre të takoheshin.